Designed to test limits. Designed to be brilliant. Designed to intrigue. Designed to break through. Introducing Precisionist, the world's most accurate watch with a continuously sweeping second hand. Bulova, designed to be noticed. Kur ju duhet interneti më i shpejtë, zgjidhja është AMC 3G. Mirë se vini në rrjetin më të shpejtë 3G. E shohim botën si ti. Plot shpejtësi. Ky është sistemi i shpërndarjes së energjisë në vitin 2011. Një pikë takimi për ankesat e klientëve. Fatura online përveç dërgimit të zarfuar. Matje e konsumit me pajisje PDA. Investime në linja elektrike dhe nënstacione të reja. Numri i defekteve i përgjysmuar dhe koha e riparimit 8 herë më pak. Arkëtimet janë rritur dhe vjedhjet e energjisë janë ulur. Klientët lajmërohen për defektet dhe debitet e tyre. Faqe internet interaktive për konsumin e energjisë. ÇEZ Shpërndarje. I japim energji jetës tuaj. Me ofertën e re You and Me, i keni njerëzit tuaj më të dashur shumë më pranë, sepse flisni me ta gjatë, shumë gjatë. Zgjidhni numrin që dëshironi në rrjetin e Vodafone Itali dhe Vodafone Greqi dhe flisni me vetëm 3 lekë për minutë me dy numrat e përzgjedhur gjatë gjithë javës. Power to you. Vodafone. Të duket e pamundur të argëtohesh kur ndjehesh e fryrë? Ah, më duket sikur kam një tullumbace në bark. Një tjetër darkë pune ku duhet të shtirem. Mmm. Provo Activia. Marrja e Activias çdo ditë ndihmon në përmirësimin e tretjes, duke ulur ndjesinë e fryrjes. Tani, nuk kam si të shtirem më. Ndihem vërtet mirë. Activia ka ndihmuar mijëra gra të ndjehen të lira. Po ti, çfarë pret? Zvogëlo ndjenjën e fryrjes me Activia. Danone. Në këtë numër të ri të Mat do të gjeni. Enxhit i shpërthen gjoksi në publik. Rama nuk diti ta shfrytëzonte Çilin. Genta Ismaili, këngëtarja e dehur, bën tap skenën. Bleona merr pasaportën amerikane, lë Ganiun. Këto dhe shumë të tjera vetëm në Mat, sepse një foto vlen më shumë se mijëra fjalë. Do të ishte mirë që gjërat t'i shohim në dimensionin e tyre të vërtetë. Plus thyen kufijtë dhe çliron komunikimin mes shqiptarëve me një promocion të thjeshtë dhe të qartë. Me promocionin Dimensioni Plus, ju paguani 1.2 lekë për minutë për thirrjet brenda rrjetit dhe 12 lekë për minutë për thirrjet me të gjithë operatorët e tjerë, si dhe 1 lek për SMS brenda rrjetit dhe 6 lekë për SMS me të gjithë operatorët e tjerë kombëtarë. Plus, të përket ty. Brunes, sepse ofrojmë gamën më të gjerë të produkteve. Sepse ofrojmë jo vetëm cilësinë, por edhe çmime të mira. Sepse ofrojmë zgjidhje për buxhetin tuaj. Sepse ofrojmë projektim, instalim dhe mobilim të ambientit tuaj. Sepse ofrojmë zgjidhjen e duhur për ju. Sepse jemi në qytetin tuaj. Sepse shtëpia është ëndrra jote. Zgjidh Brunes. Bileta e re Bingo 7 është mundësia më e thjeshtë për të luajtur dhe fituar shuma fantastike. Mjafton të drejtoheni kudo në Shqipëri, në të gjitha pikat tregtare, ambientet e shërbimit, gjithkund, ku do të shikoni logon AED, të siguroni këtë biletë. 7 numrat e çdo bilete të blerë do të jenë 7 numrat tuaj të fatit, me 7 goglat e para të çdo shorteu. Përcaktohen 6 çmimet e javës. Kombinimi fitues Jolly Bingo, 50 milion lekë. Çmimi 6 nga 6, 1 milion lekë. Çmimi 5 nga 6, 1 milion lekë. Çmimi 4 nga 6, 30.000 lekë. Çmimi 3 nga 6, 2500 lekë. Çmimi Jolly, 2000 lekë. Pas tërheqjes së goglës së 7 vazhdon shorteu, derisa të thërritet bingo. Nëse nuk ekzistojnë bileta fituese të 6 nga 6 dhe 5 nga 6, shuma e destinuar për këto kategori do të kalojë tek kategoria bingo. Më datë 14 shkurt, dita e të dashuruarve, vjen ndryshe në Bingo 7. 10 milion lekë të garantuara do të dhurohen për ju në çmimin special të bingos. Mjafton të blini biletën e re Bingo 7. Realiteti më i ri e fitues në Shqipëri. Hapja e një llogarie depozite për fëmijët tuaj ndikon të ardhmen e tyre. Nuk ka gjë më të rëndësishme se ajo që bëni që në fillim. Eurokit, një llogari depozite për fëmijët nga mosha 0 deri në 14 vjeç dhe datë maturimi në ditëlindjen e 14. Banka Societe Generale Albania, së bashku forcojmë shpirtin e skuadrës. Fjalët janë të rëndësishme. Mos ki frikë të keqen babi. Jam edhe unë aty me ty. Në degën e një molle takova një zog. Ciu, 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 më tha të kam shok. Po, ky është progres. Fjalët e tua janë të rëndësishme. Ktheji ato në vlerë, sepse Plus të përket ty. Nescafe Classic për një zgjim të vërtetë. Një lugë është e mjaftueshme për një filxhan kafeje të mrekullueshëm. Nescafe Classic. Zgjohu. Hey, I'm in love. My fingers keep on clicking to the beating of my heart. Hey, I can't stop my feet. Ebony and ivory and dancing in the street. My heart is beating like a jungle drum. Rock-a-tunk-a-tunk-a-tunk-a-tunk-a-tunk-tunk. My heart is beating like a jungle drum. Rock-a-tunk-a-tunk-a-tunk-a-tunk-a-tunk-a-tunk. Cortefiel, brendi spanjoll që vulosi famën që në fillim të shekullit të 19, sot një ndër më të njohurit në të gjithë Europën, një markë lider në modën botërore. Ne krijuam stilin tonë që përshtatet me trendet më bashkëkohore botërore dhe me të cilën identifikohen klientët tanë. Përse të shpenzoni për shopping jashtë kufijve, kur Cortefiel është edhe në Shqipëri, shumë afër jush, në TEG. Nga data 4 janar fillon ulje deri në 50%. Kur cilësia më e mirë përqafon shijen më të përkryer, lind një eksperiencë unike. Një eksperiencë që do doja ta jetoja çdo ditë. Mm, shije perfekt. Nuk e ndërroj me asgjë tjetër. 20 vjet cilësi që nuk më ka zhgënjyer kurrë. EHV, zgjidhni cilësinë. Po këto? Familja. Ndërtoni komunikimin sipas nevojave tuaja. Për herë të parë, abonentët individualë me kontratë mund të përfitojnë nga të njëjtat paketa ashtu sikurse edhe abonentët e biznesit. Tashmë, shumë përfitime nëpërmjet planit Plus Personal. Plus të përket ty. Tani është në dorën time ta bëj çdo ditë të diel. Unë përdor koncentratet Maggi për t'i dhënë shije ushqimeve dhe për ta mbushur shtëpinë me aromën e një gatimi të mirë. Mm, vetëm ti mami mund ta bësh çdo ditë të diel. Rezidenca Kodra e Diellit. Shtëpi ëndrrash në rezidencën Kodra e Diellit. Një shtëpi në ajër të pastër, mbi re dhe shumë diell. Një shtëpi larg smogut dhe zhurmës, në mes të ullinjve. Vetëm 2 minuta nga qendra e Tiranës dhe me një pamje të jashtëzakonshme. Pishina, shumë kënde lojërash dhe fushë sporti. Rezidenca Kodra e Diellit. Hoteli më i vlerësuar i Tiranës, Theranda Hotel. Firma e mirënjohur Erzeni, me një traditë shumëvjeçare në tregun shqiptar. Me një staf të kualifikuar dhe teknologji moderne, sjell tek ju bulmetin më të freskët. Çdo ditë në treg më pranë jush me produktet e saj. Erzeni, shija natyrale shqiptare. Natën e mirë, babi. E kështu, princesha ra në gjumë për 100 vjet. E vetmja gjë që mund ta zgjonte ishte magjia. Çdo pikë e ujit Qafë Tama është magjike, sepse mbushet direkt në burim, në malin e lartë të Qafë Tamës. Prandaj i bën mirë trupit tënd. Qafë Tama, Uji i shëndetit të mirë, prodhuar nga EHV. Dhe ata jetuan të shëndetshëm përgjithmonë. Kur një s'mjafton dhe do më shumë. Ngjyra plot. Shije pa fund. Provo një dhe shijo tre. Sepse tek ne një vlen sa tre. Dërgo një SMS me vlerë 800 lek dhe përfito 2400 lek. Telefonata dhe SMS kundrejt të gjithë operatorëve. Gjithashtu, mund të përfitosh edhe nga ofertat e Super Iliri. Ne këtë e quajmë Simfonia e Kënaqësisë. Super Rini Ring, si asnjë tjetër.